Kuvendi Komunali Mitrovicës e Veri të premë ka vendosur për hapje në urës në bilumin i bërë për qarkullim të automijeteve dhe levizje të lirë. Po, Propozimi ishte e asamblistë të Selevëbës, Aida i da dolin dërsa nga 13 asamblistë, një mdjetë kanë votuar për një kondër dhe një kap stenuar. Lidhur me këtë zhvillim ka reaguar Petar Petkovish duke e quajtur si provokem dhe përpjekje të Kryeministrit Kurti për të prishur takimin e Bruxellit më dy maj. Presidenti Serbi Aleksandar Vučić ka thënë se Serbia do të di se çfarë do të bëjë nëse Albin Kurti guxon të përpiqet të dobëj serbët nga Kosova. Vučić ka pretenduar se Kurti e ka marrë këtë vendim për hapjen e urës vetëm pak ditë si shprehur pas zgjedhjeve të turpshme të që u mbajtën. Ashtu për ka reaguar edhe lista serbe cilia e ka cilësuar si ilegale e hapi radhës i pushtimit të veriut nga Albin Kurti, kryeministri i Kosovës. Lista serbe ka paralajmëruar se në rast se hapet ura e Ibarë atëherë do të rezultoj me incidente në këtë zonë e që si pas tyre është edhe qëlimi i Prishtinës.